ne që nuk na mposht qeveria, ne që nuk na mposht i pushtet funde krye i korruptuar, ne që nuk na mposht i kriminalët, ne që nuk na mposht i oligarkët, ne që nuk na mposht i mashtruesit, ne që nuk na mposht i dallaverçit, nuk mund na mposht shiu. Lëvizja bashkë po rritet dhe me rritjen tonë, me fuqizimin tonë po ndërtohet edhe shpresa për Shqipërinë tonë. Pavarësisht një Shqipërie që nga pikpamja e qeverisjes, nga pikpamja e marrëdhënieve sociale-ekonomike, i ngjan akoma asaj të 100 viteve më parë. Kjo e re, ka një emër sot, ka një emër në 11 maj, do ketë një emër në 12-13 maj, do ketë një emër në çdo vit të historisë bashkëkohore të Shqipërisë, dhe ky emër është Lëvizja Bashkë. Po prezantojmë programin Lëvizjes Bashkë derë më derë. Do na gjeni në çdo cep të Shqipërisë derë më derë. Pra, si që ndogjit të ndërruar të shikues që sinkron për Lëvizjen Bashkë, ku përgjithsisht kryetari Arlind Qori demonstroi pak a shumë, domethënë, fragmentet të fushatës që sapo ka nisur. Ne ju kemi dhënë një premtim që partitë e reja do t'i kemi në fokus, do përpiqemi, t'i fokusojmë ato sa më shumë të mundim, sepse është dhe interesi ynë që të shikojmë, nëse do të mundemi të shikojmë, nëse ka vërtet, edhe gjëra të reja, ndryshe nga që kemi mësuar për një kohë shumë të gjatë, cilë nga dalim për para të njëjtat njerëz, të njëjtat ide, sidomos të njëjtat ide. Dhe jemi një gjendje tani që të gjithë, ose përpijemi të harrojmë, ose të kthejmë, të heqim vështrimin nga aty, po ku ta çojmë dhe në të shkretet. Lëvizja Bashkë me Lëvizjen Bashkë do të merremi këtë pjesë. Si që thashë, Arlind Qori, faleminderit. Faleminderit për mundësinë. Jeni me mua, Redi Muçi, kandidat për deputet në Tiranë. Faleminderit. Faleminderit ju. Dy kolegët e mi, Ola Xama dhe mentor Nazarko, do të Ola të vijoj dhe mentori sa po ka ardhur për të realizuar këtë pjesë të emisionit. Zoti Qori tani si po shkon fushata elektorale, si e përballoni fushatën pa para, sepse se këtu iden shumë para në zgjedhje. Para e madhe, e kupton. Ti tani. Po para ju duhet atyre që kanë humbur autoritetin popull, respektin e popullit ndaj tyre. Para ju duhet korruptuarve, atyre që kanë vjedhur to 34 vjet, sepse nëpërmjet paras ende shpresojnë se do të bindin një pjesë shoqërisë që i votoj ata. Ne nuk na duhen shumë para, na duhen jashtëzakonisht pak para, na duhen para sa për të printuar një fletush të thjeshtë, edhe në një pjesë Shqipërisë sa për të hedhur naftë një makine. Unë ngrihem në orën 6:30 zakonisht, edhe hypim 3-4 vetë në një makinë dhe në qytetet tjera na presin aktivistët tanë që banojnë ato qytete. Nuk ose të shojmë një karvan me makina qytet në qytet, si bëjmë partitë e tjera, dhe aty shkojmë në çdo treg, shkojmë në çdo derë qytetare, flasim me njerëzit dhe shumica dërmuese e njerëzve jo vetëm na japin drejt, po edhe na mirëpresin. Në të rrallë na ndodh që thotë edhe dikush plaç, po jemi mësuar sepse duke takuar qindra njerëz çdo ditë, e shumë më tepër pastaj gjatë javëve edhe muajit fushatës, jemi mësuar me gjithçka. Fushata jonë është autentike, është shprehje e frymës tonë. Ato imazhe që ju dhat janë pak prej mira imazheve të përditshmërisë tonë, anë e kënd Shqipërisë. Ne besojmë në një politikë ndershme, ne besojmë tek e vërteta politike, shoqërore, ne besojmë tek mënyra e thjeshtë ose stili i thjeshtë, themi të bërit politik, mirë po kjo e shoqëruar me idet më dha dhe një program jashtëzakonisht serioz. Qartë. Edhe një pyetje kam unë për ju ndër të parat. Zoti Qori, një nga kritikat që artikulohet shpesh në politikën shqiptare është personalizimi i partive. Por fatkeqësisht deri tani dhe i partive të reja, tani në që përshojmë. Ne themi Berisha dhe në kuptojmë partia, ne themi partia dhe në kuptojmë Berisha.
Ne themi Edi Rama dhe nënkuptojmë partinë, themi me radhat vargjit e Majakovskit. Ti transferojmë në Shqipëri. Është e njëjta gjë. Por ky fenomen vjet edhe te partitë e reja. Partia është përgjithsisht një person. Nëse largohet Arlind Qori nga Lëvizja e Bashkë, a është me kjo parti? Sigurisht që partia është, do t'jetë edhe pa mua, ndonë se unë kam dërmën t'jem gjithë jetën aktivisti thjesht i Lëvizjes Bashkë. Sigurisht nuk kam dërmën t'jem gjithë jetën kryetari i Lëvizjes Bashkë, shpresoj që dikush tjetër sa afërmi ta kryej detyrën tyme. Një nga veçoritë e Lëvizjes Bashkë është dhe mënyra se si ne kemi vendosur për të ndërtuar listën tonë të kandidatëve. Lëvizja Bashkë është vetmja parti që nëse zgjedh vetëm një deputet në Parlamentin e Shqipërisë, sigurisht ne mendojmë do zgjedhim shumë deputet, po nëse zgjedhim vetëm një deputet në Parlamentin e Shqipërisë, ky deputet nuk kam për të qenë unë, po ka për të qenë shoku, kolegu im, Redi Muqi, që është këtu me mua. Tani sigurisht, vëmendja publike në Shqipëri është edukuar pak nga partitë e vjetra, që ta lidh gjithmonë një parti me fytyrën e njeriu. Kështu që edhe ne i heqim ca kosto për inerci të kësaj kulture politike jo të shëndetshme që është krijuar, ama ne kemi shumë figura shumë të mira politike, njerëz të mirë përgatitur, me karizëm, edhe me i profil publik në ngritje, që mund ta bëjnë po aq mirë në mos më mirë se unë këtë punë. Edhe në takimet tona, unë nuk flas më shumë se të tjerët, unë nuk flas përpara të tjerëve dhe nuk përqendrohet gjithë vëmendja tek unë. Kemi shumë aktivist, kemi shumë njerëz të përgatitur. Do t'ju kujtoj që për programin ton kanë kontribuar mbi 50 antarë tanë që janë ekspert dhe studiues të fushave të ndryshme, dhe këta janë dhe njerëz që kanë kapaciteti që nesër, në qoftë se qytetarët na mbështesin me votë, të qeverisim Shqipërinë. Për shpëtej sloganeve, përse ekziston Lëvizja Bashkë? Për çfarë i thoni shqiptarit të bëhen bashkë? Po, ne nuk u thrasim të gjithë banorëve të Republikës së Shqipërisë që të bëhen bashkë. Natyrisht. Ne nuk u thrasim korruptuarve, ne nuk u thrasim oligarkëve, ne nuk u thrasim njerëzve që kanë abuzuar deri më sot me besimin e shoqërisë shqiptare. Ne i thrasim shumicës dërmuese deri më sot pa përfaqësuar. Ne u thrasim disa subjekteve shoqërore që askush nuk ka përmendur emrin këto 30 ca vite, duke nisur nga punëtorët. Kur nuk ka pas një parti politike në 34 vitet e fundit që ka ketë shtruar çështjen e punës dhe drejtave të punëtorëve, siç e ka bërë Lëvizja Bashkë me minatorët, me punëtorët e fasonerive, me naftëtarët dhe me çdo tjetër. Nga ana tjetër, ne jemi një parti që përpiqemi të përfaqësojmë të tjerë të papërfaqësuar, të rinjt, pensionistët. Kemi organizuar 8 protesta me pensionistë. Sot kishim një takim te Partizani i panjohur kur parashtruam idetë tona për pensionet. Po ashtu, shtresë e mesme, bujqit dhe çdo që nuk merr atë që meriton dhe nuk vlerësohet sipas kontributit në shoqërinë tonë. Por nga ana tjetër, Lëvizja Bashkë është e vetmja parti që i kundërvihet me të gjitha forcat e saj oligarkisë ekonomike. Këtij grupi, mund ta them, nga pikpamja numerike, jashtëzakonisht pasur, jashtëzakonisht fuqishëm dhe me një impakt shkatrimtar në ekonominë shqiptare. Po ashtu, ne sjellim në politikën shqiptare një virtyt rrallë, fatkeqësisht, në politikë, që është ndershmëria. Dhe lufta e pa kompromis ndaj skeqjes, ndaj korrupsionit dhe ndaj çdo lloj matrapazllëku që na ka mbytur në të gjitha aspektet e jetës, politike, sociale, ekonomike e kështu me radhë. Redi, ju në këtë kontekst, çfarë unë pyeta, ç'mendoni? Sa i përket veçorisë së Lëvizjes Bashkë. Dhe veçorisë së Lëvizjes Bashkë, pse ju jeni bashkuar këtij procesi e gjitha? Po ja t'ju jap një shembull, sepse unë e para punës Lëvizja Bashkë është një parti qartazi e së majtës demokratike, social-demokrate mund të them, e cila i ka munguar Shqipërisë në 35 vjet. Është për herë të parë që ne kemi një program që është qartazi për shtresat e Ju thoni që PS-ja nuk e ka bërë këtë? Asnjëherë, sigurisht në kohën kur ka qenë në opozitë, të dyja madje partitë kryesore dhe të dy spektrave si thua luajnë me propozime sociale, por asnjëherë nuk e ka zbatuar këtë plan. Dhe diçka tjetër, kur partitë e tjera hynë në sistem, ato transformohen dhe i përshtaten sistemit, ndërsa kur Lëvizja Bashkë të hynë në parlament, do të jenë të tjerët që do t'i
përshtaten do të ndryshojnë për hir të lëvizjes bashkë. Dhe t'ju jap një shembull të thjeshtë për këtë, madje disa shembuj. Ne në para 2 vjetësh kemi mbledhur 21.000 firma për minimumin jetik. Pra kemi bërë një fushat të tërë për minimumin jetik që kemi quar si projeklik një parlament. E kam parasysh se ne kemi... Ama sot duhet keni vënë në re që është edhe Sali Berisha që propozon minimumin jetik, janë edhe këto partit e reja që propozojnë minimumin jetik, ama ne mendojmë se askush prej tyre nuk e ka seriozisht. Ne bëm protesta sa i përket pensionistëve dhe propozuam vendosjen e pensionit minimal prej 200 eurosh. Atëre kryeministri e cilësoi Arlind Qorin si sude me gjyslyke, sot del dhe si thua përmend të njëjtën gjë që do vendos pensionin 200 euro. Nga ana tjetër, mënyra e të bërit tonë të fushatës, që është kjo mënyra derë me fletushka, është një risi në politikën shqiptare, sepse askush më parë nuk e realizon dhe në këtë mënyrë. Nëse vini re sot, na qelloi madje që rrugëve të Tiranës takuam edhe Ola Xhaçkën duke shpërndar fletushka. Gjithë të tjerë duke shpërndar fletushka. Nëse ne themi me drejtë se na censuron media, dalin edhe të tjerë thonë se na censuron media. Nëse ne themi që fushatën e bëjmë me burimet kufizuara, dalin edhe të tjerë dhe ankohen, shikosi. Pra, në një farë mënyrë ajo që ka bërë Lëvizja Bashkë pa hyrë ende në parlament është që i ka imponuar kundërshtarit politik retorikën tonë, programin tonë. Sigurisht ne nuk besojmë se ata kanë për ta realizuar asnjëherë, ata thjesht po kopjojnë disa aspekte thjesht për të fushatës. Nëse këto gjëra do realizohen kur Lëvizja Bashkë të vinë në pushtet, megjithatë vetë fakti, siç thash, i kemi imponuar retorikën tonë, tregon se jemi në rrugën e dur, se kemi vendosur një standard të lartë, të cilin të tjerët do përpiqen shumë ta imitojnë, por kur ta arrijnë. Nazarko, ti ke kohë që shikon jo Lëvizjen Bashkë, po gjithë lëvizjen e Arlind Qorit dhe njerëzve të vet. Jo për të thënë ç'mendon, po nëpërmjet pyetjeve ti kërkoju Qorit dhe kolegut vet se çfarë dyshon tek ta dhe çfarë mendon se ose çfarë mendon që kanë bërë mirë, po dhe çfarë ju mungon këtyre. Po, e vërteta është që në një pjesë të pohimeve që u thanë këtu, Lëvizja Bashkë e ka pasuruar, po themi, ligjërimin politik ose tërësinë argumentave që hidhen në qarkullim në jetën tonë publike me variabla, me kauzat të cilat janë me të vërtet të rëndësishme, të cilat kanë kryesisht karakter social, pra që i përkasin arsenalit të luftërave politike të smajtës. Në këtë kuptim, ky është një kontribut i madh sepse Partia Socialiste, e cila është identifikuar si parti e majt, në të vërtet në këto 12 vjet ka rrëshqitur dhe është përkufizuar ose është përqendruar në politika zhvillimore të cilat, nëse janë të tilla, kanë favorizuar grupet fuqishme interesi. Kjo është plotësisht e vërtetë. Ndonse Partitë Socialiste së rregull janë parti të smajtës, ne vëmë re ta zëm që niveli ka mbjell plot oligark. Niveli minimal i varfërisë apo jo, ose numri i familjeve të cilët jetojnë me të ardhurat minimale, do të thëmë për vjetore, do të thëmë për frym, nuk ka ulje të ndjeshme. Ndërkohë që duhet kishte ndodhur e kundërta. Çdo parti e majtë që vjen pushtet, që qëndron pushtet për një kohë kaq gjatë, duhet kishte tregues të parë vlerësimit të performancës së saj këtë sukses. Kështu që në këtë kuptim, kjo është një edhëm pozitive. Po ashtu edhe ndikimi që ka patur kjo parti, cilët e quajnë lëvizje, për të futur ose për të rritur ndjeshmërinë për çështjen e pensioneve. Dhe kjo është me të vërtet një kontribut i rëndësishëm. Por çfarë shet dyshim të Pikërisht. Jo, këto dyja ishin dyshime të mëdha, që duhen marrë në konsiderat. Natyrisht, duke parë programin e tyre, unë vëre që me gjithë proliksitetin, me gjithë pra numrin e madh të faqeve, të konstatimeve, një pjesë e cilëve proliksitetin, mirë e the. Një pjesë e cilëve janë shumë po themi, pjesërisht janë si përfaqësore, pjesërisht janë konstatime dobta, shihen megjithatë në sektor të caktuar, siç është për shembull industria nxjerrëse, industria përpunuese, siç është, po themi,
bujqësia, si që industria e lehtë dhe ushqimore, apo dhe sektor tjerë shifen një bagazh të dhënash të rëndësishme, megjithëse ato evidentoj faktin që Shqipëria ka probleme me transparencën e dhënave. Pra është një shtet i cili nuk është i referueshëm nga pikpamja e dhëna për sektor të ndryshëm të ekonomisë. Kështu dhe po ashtu përveç konstatimit, pra programi i tyre që është valvitur si një pikë e fortë, domethënë edhe për numrin e faqeve. Zoti Alin Qori ka konsideruar si një dhënë kështu suksesi numrin e madh faqe, 150 faqe, dhe numrin e madh të njerëzve që kanë punuar për të, megjithatë brenda këtij kontributi, nëse mund ta quajmë, po ashtu ka dhe zgjidhje të cilat janë në gjykimin tim janë interesante. Për shembull, amnistia fiskale për të ardhur deri në 100.000 euro për punojësit që vinë për shqiptarët që janë të emigracionit. Vihet re në gjykimin tim si përfaqësishmëri kur trajtohet çështja e integrimit evropian. Nuk ka fjalë të përgjithshme, ka frazologji të përgjithshme, e cila nuk sjell asgjë që raportohet me realitetin dhe që sjell cilësi të re. Po ashtu shoh kontribut të rëndësishëm, pavarësisht se mund të etiketohen, se mund të atakohen për atë për nevojën e kooperativizimit në bujqësi. Edhe kjo është një mendimin tim, është një kontribut i rëndësishëm sepse ky është një nga problemet më të mëdha që ka bujqësia shqiptare veç tjerësh, që është çështja e coptimit të tokës bujqësore në gastra shumë të vogla, të cilët nuk kanë rendiment. Kështu që marr në përgjithësi në gjykimin tim kjo parti e cila natyrisht vuan pak nga megalomania, do të thonë quhet edhe lëvizje, po quhet bashkë në momentin kur përfaqëson vetëm një parti, që thatë ju me gjithë këtë përpjekjen për të dukur së parti, do të thonë një grupi liderësh, prapë është e personalizuar ose është identifikohet kryesisht me liderin e saj, por kjo nuk është në një emet, po themi. Sigurisht, është fenomen, gjithandej, por Shqipëria është. Në gjykimin tim, në atë hartën politike të majtës djatës qendrës, unë gjykoj që ajo sjell një kontribut, megjithëse për ta vlerësuar, po themi në thellësi, pra jo thjesht horizontalisht, do duhet që ta shikojmë atë konkretësinë e programeve të tyre kur vjen puna te industrisë nxjerrëse, duket që kontributi atyre antarëve apo drejtuesve të partisë që vinë nga sektori, nga inxhinieria apo që vinë nga ky sektor, nga sektori i inxhinierisë naftës apo inxhinierisë të tjera, është një kontribut serioz. Unë e vlerësoj këtë, se në fund industria nxjerrëse dhe përpunuesësh nga ato sektorët që ka dhënë ekonomisë historikisht, por edhe tani jep një kontribut. Të bëhemi më të pyesim. Apo mirë, të futolën unë në bisedë dhe... Po, dakor. Dhe pastaj vajoni me pyetje. Pyetje nuk ka asnjë problem. Nëse ka pyetje mentori. Jo, s'ka gjë, unë lash ta kaloj aty, s'ka problem. Bëri disa vretje e mentorit, që ata i kapën dhe ata do të bëjnë interpretimin e tyre, por keni një gjë për këtë që tha mentori atëherë dhe përkalojmë te Ola pastaj. Zoti Nazarko sigurisht e vlerësoi pjesërisht programin ton. Mirë po, unë vrej një lloj mospërputhje midis vlerësimit edhe pastaj etiketimit. Se ne mbajmë veten për njerëz serioze me këmbë tokë, edhe kur dikush na thot megaloman, themi, jo, tash megaloman për martesën e partisë, tash lëvizje dhe bashkë. Në momentin kur është një parti e cila nuk është e hapur. Lëvizësh bashkë apo jo? E kuptoj. Mund të lëvizësh vetëm vetëm. Mund dalësh për vrap vetëm. U desh ky shpjegim për njëri si unë që kupton relativisht mirë gjërat, që të kuptohet që fjala bashkë është për të ecur bashkë me juve, ha? Po, bashkë me shtresat gjera të shoqërisë që deri më sot kanë qenë të papërfaqësuara. Pa nuk është shtesë për bashkime këto. Interesat, po një parti nuk mund të krijohet që të bashkohet me parti të tjera, se ky do ishte nonsens. Se shpeshherë ndodh në Shqipëri që një parti ka dalë sapo ka dalë nga një parti tjetër, skizm, dalin dy veta, shajnë ish kryetarin, dhe në momentin që themelojnë partinë e re, u bëjnë thirrje të gjithëve që të bashkohen me atë parti. Nuk ka sens. Fenomen absolutisht shqiptar. Sepse mendon që do të përfaqësojë një pjesë shoqërisë që nuk e përfaqëson asnjë parti tjetër. Paradoksi në Shqipëri është që një parti sa themelohet, ata që themelojnë thotë tani që unë e themelova partinë, i bëj thirrje ca i shok vetmi që u zuara dje dhe ca të tjerëve që po zihem sot, që nesër të bashkohemi për të ndarë pas nesër. Këtë unë e quaj karagjozllëk politik në aspektin politik shqiptar dhe ne jemi shumë të vetëdijshëm për pozicionin që zëm,
për shtresa shoqërore që duam të përfaqësojmë dhe për idetë që kemi, duke nisur nga shteti zhvillimor, duke nisur nga një shtet i cili përmes politikave ekonomike kërkon të nxjisë investimet e kapitalit drejt sektorëve që na krijojnë ose na mundsojnë që të përdorim ato që quhen avantazhet krahasuara dinamike. Deri më sot ne kemi pas një model ekonomik që gjithçka e ka bazuar o tek krahu i lirë i punës, o tek ajo që na ka falur natyra. Po kjo është robëri ekonomike, kjo është elementi më, ç'të themun, i papërpunuar i ekonomisë. Çfarë ka nën toka jote, nxirre shpejt e shpejt, eksportoje edhe kaq. Edhe shfrytëzo krahun e lirë të fukareve tu. Ne duam që të ndihmojmë në mënyrë që forca punëtore në Shqipëri të mirë kualifikohet dhe të shojmë më larg se sa thjesht ajo që na ka falur natyra dhe varfëria jonë. Shpash për shkollar arsimi profesional. Kemi në sektorin e arsimit, kemi edhe mbështetjen për kualifikimin e punëtorëve, kemi edhe në kapitullin tonë për punën. E trajtojmë këtë çështje. Se ne punëtorin e shohim në disa aspekte. Jo vetëm në aspektin e drejtave, që është sigurisht ka përparësi për ne, se punëtori është njeri, nuk është thjesht krah pune, nuk është thjesht një robot apo një kafshë pune në shërbim të një tjetri. Duhet të ketë dinjitet në vetë në punë, duhet zbatohet kodi punës, duhet të përmirësohet kodi punës. Por nga ana tjetër, me këtë që thatë zoti Qori jo se të ndalemi duhet kualifikohet më shumë në mënyrë që puna e tij për njësitë kohës të prodhojë më shumë për ekonominë. Si. Duke kualifikuar forcën punëtore, e dyta duke e futur në punë në sektor që prodhojnë më shumë vlerë. Po ja themun, po ju marr një shembull, ka një investim në mos gaboj në Fier, prodhohen duket timona makinash, pra është një pjesë e industrisë automotive. Ne do donim shumë që investimet tilla të ishin shumë më të shpeshta në Shqipëri, ku ora e punës prodhon më shumë vlerë dhe punëtori që shkon aty është më i kualifikuar. Nëse ne njerëzit do t'i japim vetëm mjetet primitive të punës, a e dini se Shqipëria bie fjala, ku bie fjalët e bujqësia, është një nga vendet më pak të mekanizuara. Ka Maqedonia dhe Serbia 10 deri 15 fishin e traktorëve për fermë krahasuar me Shqipërinë. Pra ne ende punojmë tokën si mesjet, ende punojmë tokën me kazme me lopat. Ndërkohë që fqinjët tanë që na konkurojnë. Më falë, pa e në vleftësuar këtë konstatim shumë të thellë, shumë tragjik. Kjo është konstatim që dihet. Ty jap një shembull tjetër. Jo, është dhe një shembull, zgjidhje në shembull. Po, ne kemi pas rafinerinë e naftës në Balltë që më pak para se të shembej punsonte rreth 2000 punëtorë. Ju propozoni krimin e një rafinerie 3. E propozojmë, po ta kam fjalën që ishte mbar komuniteti aty që kishte shkolluar inxhinier dhe punëtorë të kualifikuar të nivele të ndryshme, të cilët punonin dhe ishin specializuar në atë sektor. Sot të gjithë ata mbledhin ulli në Greqi. Kjo është e vetmja alternativë e tyre. Yn Ola në bisedë, po. Po, nëse do të orientonim ekonominë drejt industrisë të prodhimit të pjesëve të specializuara automotive, nuk do të na përshtateshin inxhinierët teknolog të naftës që janë në zonën e Ballshit. Ndaj, përpara se sa të orientohet ekonomia atje, duhet që të aftësohet fuqia punëtore në fushën e industrisë mekanike. Me sa di, Rastim Fier është një kompani koreane dhe është një nga rastet e ralla në Shqipëri. Se po të shohim, vendet e rajonit, kemi Serbinë që ka fabrika shumë të mëdha të prodhimit të makinave, gjë të cilën Shqipëria nuk ka dhe që Shqipërisë i mungon. Meqense më futen në bisedë, mua jam shprehur edhe një herë për programin e Lëvizjes Bashkë, se mund ta përmbledh me dy fjali, është identifikuar shumë mirë pjesa se për çfarë lëngon ekonomia shqiptare, por edhe qeverisja, që lidhet me kapjen e shtetit, me krimin e monopoleve, oligopoleve, kontratave koncesionare, të cilave duhet t'i vijet një pik edhe t'i vijë një fund. Çështja është se si i adresojnë këto zgjidhje, programi Lëvizjes Bashk, aty ndahem me Lëvizjen Bashk, dhe tjetra është që sa të vërtet e kanë qasjen, Kunda është, konkretisht. Po të gjitha partit e reja, a mund të bëj një pyetje, apo se 20 minuta tani po flas. Po, nëse mundem. Po që... Po pra se dy po më bëni filozofi edhe Nazar. Jo, nuk po bëj filozofi. Po të më dëgjosh. Vazhdoni, po. Edhe Nazar, po edhe ti sa po ke filluar, po filozofi beri ai. Jo, nuk po bëj... Okej.
Ka gjëra konkrete. Po marrë faturën e... Do mbarosh ti, jo. Do mbarosh ti, do hy unë dhe do shikosh. Jo, pyetja kryesore është që pikë së pari, partitë e reja, sa i kanë shanset reale që të vinë në pushtet, që pastaj të diskutojmë programet a do të bëhet apo jo Shqipëria fush me lule, dhe se sa seriozisht e kanë angazhimin tek premtimet që bëjnë. Kjo është pyetja ime e parë. Vazhdo. Tani, ne zakonisht edhe individualisht, po edhe kolektivisht, dallojmë si njerëz serioz. Edhe ajo 177 faqe nuk është për të mburrur shto miell e shto ujë, si sot populli, po është produkti një pune jashtëzakonisht gjatë edhe skrupuloze. Çdo vend i keq qeverisur ka gjatë, ka probleme të thella dhe komplekse, dhe nuk është e lehtë ta nxjerrësh shoqërinë nga këto probleme kaq të thella. Ne nuk bëjmë siç bën, ku diun, Edi Rama për shembull, që thotë u s'kam fare program, thotë, kam vetëm këtë pasaportën që do ju çoj së shpejti në Evropë edhe kaq. S'kemi nevojë për program, thotë Edi Rama. Të tjerët bëjnë sa bullet points, no. Po në fakt programet Arlind të vjetra të partisë punës kanë qënë. Mjafton të kesh 2-3 piketa që do bëj këtë dhe nuk ka nevojë edhe për një program të gjatë dhe me shumë faqe. Ka nevojë. Mjafton ta kesh seriozisht frymën e ndryshimit dhe edhe ngjall frymë edhe në popull. Shpjegoj se çështja është të gjitha partitë e reja kanë ofruar ndjes që ju ndërpresë, jo rritje pensionesh, jo çështjen e minimumit jetik, shumë të drejta, janë paka shumë, ju kanë kopjuar juve, disa janë kopjuar të njëra tjetra, çështja është sa të realizueshme janë, se në fund fare në Shqipëri gjithmonë ka fituar ose Partia Socialiste ose Partia Demokratike dhe nuk kemi parë në këto 34 vite që të fitojë një parti e re. Redi është inxhinier, pedagog në inxhinierisë dhe ka punuar shumë për programin në industrisë. Unë jam pedagog i shkencave sociale edhe kam 2 vjet që punoj për çështjen e pensioneve. Ka qenë shqetësimi im kryesor, madje dhe akademik, që të lexoj gjithçka të mundshme që mund të lexoj një qenie njerëzore për 2 vjet për pikën e pensioneve dhe kam shkruar vetë kapitullin e pensioneve. Kjo është rrethar rënduese, nëse produkti program nuk është në... Një sekond. S'ka problem. Unë i bëj gjitha, unë bëj edhe ushtarin e rrugës, shkoj edhe derë më derë, merret me programin, mbaj dhe fjalime, i bëj gjitha, se kam problem sepse kështu ne e shohim politikën. Dhe po ju them, çështjen e pensioneve e kam studiuar dhe pasi sigurisht e kemi diskutuar dhe vendosur me seriozitetin më të madh, duke menduar idealin që qytetarët shqiptarë do na japin votën sot, se një parti nuk mund të zgjedhë. Ja do dalin parat njerëz, se këto. Ja ta them parat. Më lejo të mbaroj arsyetimin se mua më duket interesant për publikun. Ne sigurisht që nuk kemi megaloman që të themi të vëmë bazë që do fitojmë zgjedhjet në 11 maj. Por ama një parti kur hyn zgjedhje nuk i thotë do qytetarit mos voto mua se s'kam gati unë të qeverisë. Ne duhet ta marrim politikën maksimalisht seriozisht dhe duhet të marrim konsiderat edhe një rrethan shumë të vështirë që masivisht qytetarët na japin votën dhe në 12 maj qeverisin vendin. Nuk mund thotë një parti, më falni vëllezër se më votuat më shumë se ç'duhet. Prandaj i kemi studiuar të gjitha çështjet me skrupulozitet. Tani të vim tek çështja e pensioneve. Kemi pensionet më të ulta në Evropë, ose vë njëri diskutim. Kemi një raport të frikshëm midis forcës punëtore që paguan kontribute dhe pensionistëve, më të ulti në Evropë, raporti varësisë sistemore quhet, 1.17 me 1, 4.5 me 1 e kemi pas në 90-ën. Kemi një nivel të jashtëzakonshëm korrupsionit, edhe këtë e kemi. Kemi një nivel të jashtëzakonshëm të informalitetit në punë. Unë kam bërë llogarit, kam kryqëzuar të dhënat e Instatit me Institutin të Sigurimeve Shoqërore dhe më ka dalë që informalitetin në punë sipas dhënave zyrtare është 44%. Dhe kemi shtuar pyetjen, si mund zgjidhen këto probleme? Se kemi dëgjuar dekadë pas dekade, gropa e pensioneve, ata që kanë pas për detyrë ta mbushin atë grop vetëm sa e kanë thelluar. Atëherë ne shtrojmë pyetjen, si mund ta zgjidhim problemin e pensioneve? Nuk mund zgjidhet problemi i pensioneve pa rimëkëmbur ekonominë, bujqësinë, industrinë, pa diskutim, pa rritur përgjithësi ekonominë shqiptare. E dyta, nuk mund zgjidhet problemi i pensioneve pa luftuar informalitetin. I kemi rënë lapsit dhe kemi thënë, sikur ta përgjysmojmë informalitetin, sikur ta bëjmë sa Maqedonia Veriu drejt që ta haj. Po Arlind, në rregull, po pse ju jeni ndryshe? Lutem shumë, më lejoni të mbaroj, sepse asnjë parti tjetër nuk del dhe t'ju thotë asnjë fjali më shumë se sa 200 euro pensioni minimal. Asnjë parti, as Sali Berisha, as Edi Rama, asnjë parti. Po e the, më jep një fjali të dytë, mbas sa do e bësh pensionin, mbyllin gojën. Çështja 200 apo 250 euro është. Unë jam gati të mbaj një ligjërat, 2 orë po doni, po s'kemi kohë sot, se si mund të rriten pensionet. Dhe po ju them, sikur ne ta
çonim informalitetin në punë, jo zero, se s'kemi kapacitet ta bëjmë zero, po ta kemi pak a shumë sa Maqedonia e Veriut, që nuk është vendi më i zhvilluar në botë. Do mundet të siguroni në buxhetin e sigurimeve shoqërore 530 milion euro dhe i llogaris gjithë këta që do futen në punë formalizuar se do paguheshin me pak minimale. Më kupton, po 530 milion euro ty të japin mundësinë të sigurosh një rritje substanciale të pensioneve. Qofse kombinon këtë me luftën ndaj informalitetit. Ky është një skenar shumë i mirë, por të njëjtat fjalë kam pas dëgjuar nga ish ministri i financave Shkëlqim Cani kur ishte në opozitë Partia Socialiste, të njëjtën gjë thoshte, do luftojmë informalitetin, do rritim pensionet. Pra, kur je në opozitë është ndryshe. Kur je në pushtet, pastaj e kupton. Nuk mundet do të mbledhësh një taks që ne na lejohet jemi mosbesues. Ne ç'kemi parë. Po taksat me ne na lejohet jemi mosbesues. Detyrim, nuk janë kontribute vullnetare. Taksa është detyrim, edhe fjala taksis nga greqisht. Patjetër. Detyrim sigurisht legjitim, demokratik. Patjetër që është detyrim, por jo si në rastin shqiptar, që bën përjashtim. Nëse flasim për vendet e tjera të Europës, në momentin që ti del në fushatë dhe i thua një qytetari që unë do të ul taksën, ai nuk të voton se thot çfarë shërbimi do më heqësh. Shqipëria për shkak të keq qeverisjes, po jo, e kishim debat konceptual, filozofik. Shiko, a mund të them diçka fare shkurtimisht që në radhë parë varet se sa ata ministrat e mëparshëm ku kanë qenë opozitë e kanë pasur me të vërtetë qëllim për ta realizuar atë çka thonë, dhe në radhë dytë varet se sa i kanë lejuar dhe kryeministri që ka qenë sipër tyre për ta realizuar atë që mbase e kanë pasur vullnet për ta bërë. Tani sa i përket programit ton, unë besoj mund ta vini re dallimin kur intervistohet le të themi një politikan me kur intervistohet një ekspert i mirëfillt i një fushë të caktuar, i bujqësisë, një industrisë, i arsimit. Pra vini re dallim në retorik, në evidentimin e problematikave, në zgjidhjet që kërkon secili prej sektorëve. Kështu që fakti që ne kemi mirë hulumtuar. Por para se të shkojmë tek këto zgjidhje Redi, un kam do të njohim problematikën, këtë jemi duke thënë. Nëse mundem ndjes që ju ndërpres, është e qasja që ju keni krahasuar me forcat e tjera politike. Gjatë kësaj fushate, mua më ka pëlqyer lëvizja bashkë tek pjesa që është e vetmja forcë, që i ka përmendur të gjithë biznesmenët e mëdhenj që kanë ka pushtetin me emër. Dhe për këtë, unë e duar trokas lëvizjen bashk, që ka denoncuar në fushatën e vitit 2023 çdo kull, jo 2 këtej dhe 3 ande siç kanë zgjedhur partitë e tjera, por ajo që unë kam parë në këtë fushat janë akuzat që lëvizja bashk ka bërë ndaj kundërshtarëve, qoftë partitë e reja të cilat njësoj si ju kërkojnë që të hynë në parlament, por edhe me kundërshtarët e tjerë me Partinë Socialiste dhe Partinë Demokratike, ku akuzoni pa patur fakte. Dhe këtu mua më duket një retorik politike shumë e vjetër dhe që nuk bën dallimin nga të tjerët. Sekond, se po flisnim për programin, në kuptimin e evidentimin të problematikave. Po njëherë t'ju besojmë pastaj të... Po, e pare punës do ja them këtë gjë, që programi që ne propozojmë në këto zgjedhje është një analizë e cila do të vlej për 10 vjeçarin e ardhshëm. Sigurisht problematikat mbase do thellohen. Ama zgjedhjet që dhe si thua problematika në thelbin e tyre janë ato. Dhe zgjedhjet në qëndrimin ton, në bindjen ton janë këto që propozojmë ne. E para kjo. E dyta pastaj, se përket akuzave që thoni ju, nuk më rezulton një gjë e tillë pra për gjërat pastaj që janë evidente, për afera korruptive, që i dëgjojmë dhe nga ju në studiet televizive që i denonconi, atëherë dhe ne sigurisht mbajmë një qëndrim tonin politik. Por që të akuzojmë dikë pa pasur fakte, ne mund të shfaqim mosbesimin, mund të mos u besojmë atyre gjërave që thon partitë e reja, dhe këtë do ta themi, se nëse besojmë ne, s'kemi si bëjmë koalicion me ta dhe s'kemi se si bashkë me ta të kërkojmë votën qytetarëve. Patjetër, aty ju jeni në të drejtën tuaj, po kam parë një retorik që akuzohet pa patur fakte dhe për të mos dhënë shombi, duke parë emisionin e Yllit ka qenë zoti Agron Sheha, më duket përballë me Arlindin, po u përgjigj Redi për një akuzë që kishit bërë ju. Çfarë akuzë kam bërë zoti Sheha? Se mbaj mend. Që s'ke lexuar libra i kam thënë. Se po më thoshe çan këto libra po më thoshe. Po, që s'ke sindikat në punë, kur ti nuk e kishe verifikuar kishta apo s'kishta. Që s'ka lexuar libra. Se më tha, pastaj verifikoja, jo tha që u kam sindikat. Kemi sindikat me gazetarët apo jo, nuk e ke ngritur asnjëherë si shqetësim, por si shqetësim është pse nuk dilni ju në media. Do të thënë, këtu më duket madje kemi qenë edhe protestat e gazetarëve. Arlind, unë do doja që t'ju besoja. Prandaj dhe ja ushtroj si pyetje që tani Ola ngriti një problem
Arlind, ja, sekund, që të unë të në detaj. Unë thaj më pëlqen në programi juaj sa i përket problemit të atë që ne kemi konsideruar si oligarkin dhe oligarkët që janë krijuar. Ju flisni shpesh për këtë. Dhe keni patur guximin dhe ti përmendë dhe denonconi ata me emra. Kështu që mendoni ju. Nëse Arlind Qori, po themi do të ishte një ditë në pushtet ose të kishte mundësit të ushtronte pushtet bashkë me dikë tjetër. Si vjen fundi i oligarkisë? Ma spjegon do të me apa konkret. Si ikën kjo se këtu, për shembull, këta që quhen oligark në këtë vend i ka krijuar doktori. I hodhi themelet ai ka shëndoshur e majta. I mori të gatshëm ky. Po, dhe ka shëndoshur. I shëndoshi. Arlindi e ka ndryshe konceptin. Një minutë. Ja të mbaroj unë. Arlindi thot, këta kanë nxjerr politikanë. Tani, jo, këta i morni krijuan këta, se oligarkia dhe një është shumë planshe dhe është disa llojshe. Oligarkia e antikitetit, oligarkia ruse, tjetra, ka disa lloj. Specifike është dhe shqiptarja. Unë nuk besoj që Sali Berisha në pushtet dje dhe Edi Rama në pushtet sot pyesin shumë këta oligark, se një pjesë e tyre janë si magazinierë, Arlind, të pronave dhe pasurive të tjerëve. Tani, megjithatë, unë nuk, pyetja ime është, Arlind Qori, si që monton këta? Konkretisht. Po e nis me një batut për origjinën e oligarkisë. Ndoshta e kemi më kollaj të bijem një mendje. Unë nuk e kam lexuar librin, por kam parë filmin për Frankensteinin, për doktor Frankensteinin, që krijoi një monster dhe ajo monster angri vrau krijuesi vet. Dhe pa diskutim, oligarkia ekonomike në origjinën e vet ka ardhur si rezultat i këtij pushteti korruptuar që krijon klientë vet. Mi po këta tashmë janë bërë aq të fuqishëm sa që e kanë kapur shtetin. Pra janë ata që diktojnë ligjet dhe vendimet që i bëjnë akoma dhe më miliarder nga që janë. Tani, Lëvizja Bashk... A mund t'ju kundërshtoj të kjo pjesë, apo do... Ta vazhdoj... Jo, ta mbaroj dhe... Tani, Lëvizja Bashk, kur vjen punat e oligarkia, ka këtë qëndrim. E para, ne, qofse qytetarët shqiptarë do na vot besojnë, do të kemi shumicën në parlament dhe pushtetin ekzekutiv. Ne nuk do kemi as prokuror, as gjykatës. Që mos prisni nga unë t'ju them që të nesërme ne do i fusim oligarkët në burg. Sepse ne besojmë, më falni t'ju mbaroj, ne besojmë te rendi kushtetues, ne besojmë te ndarja e pushteteve. Çfarë do bëni? Por nëpërmjet ligjeve dhe nëpërmjet kompetencave që pushteti ekzekutiv ka për të ushtruar kontroll. Ne do verifikojmë dhe do bëjmë ligje që e para njerë hetojnë për dëmin që është bërë deri më sot, e dyta shkatron pozitat e privilegjuara të oligarkisë ekonomike në ekonominë shqiptare. Po ju marr një shembull, ligji investitorëve strategjik. Ne themi që ky ligj duhet abroguar menjëherë, sepse është një ligj nëpërmjet të cilit vidhet pasuria publike dhe nëpërmjet të cilit shteti shqiptar subvencionon hotelet me 4-5 yje të oligarkëve. Po ju marr një rast tjetër. Ne jemi kundër metodës së dhënies me koncesion. Sepse edhe nga literatura që kemi lexuar, metoda e dhënies me koncesion krijon hapësirë më të madhe për korrupsion dhe i rëndon më shumë buxhetit të shtetit në afatgjat. Vetëm me këto dy lëvizje, por edhe me të tjera, ne do të kemi mundësinë ta shpushtetojmë ekonomikisht oligarkinë. Dhe sigurisht pastaj i përket institucioneve drejtësisë, që do kenë sigurisht të gjithë mbështetjen që mund të japë një pushtet legjislativ dhe ekzekutiv, duke ruajtur pavarësinë këtyre institucioneve, që ata të bëjnë punën e tyre. Por po e them edhe një herë, nuk mund të fusë në burg parlamenti në një rend demokratik liberal, të cilin ne e përqafojmë, nuk mund të fusë në burg as parlamenti, as qeveria. Po parlamenti dhe qeveria mund të krijojnë institucione ose mund të mbështesin institucionet pavarur në mënyrë që ato ta bëjnë punën e tyre. Dhe nëse bëjnë punën e tyre, dora në zemër, unë besoj që shumë nga këta, që nga herë quhet edhe gangster ekonomik, se nuk janë supermarkets, se supermarketi i vërtetë është ai që konkuron, është ai që është kreativ, është ai që prodhon një mall të ri apo një shërbim të ri. Shumë nga këta do ta kenë punën pisk me ligjin, jo me mua, me ligjin. Ne do të mundsojmë që institucionet e drejtësisë të jenë vërtet pavarura dhe të jenë jo vetëm të pavarura, po edhe të fuqishme. Të pavarura dhe të fuqishme. Ka një moment të këta, që ju nuk keni thënë fjalë për njërën pjesë, njërën kategori të shfaqjes oligarkisë. Mediat në Shqipëri janë të kapur nga interesat e pronarëve të tyre. Ju e shihni qartë këtë. Po.
një pjesë për cilve mund të quhen dhe oligark nga këta. Po marë. Si mund të shirohet media nga ky ndikim se ka një specifik? Ndryshe nga këta që folë deri tani. E thatë qartë, 1, 2, 3, 4. Ma shpjegohet me hapa. Këtu si e bëni? Qofse ti e shiron ekonomin nga oligarkia, këta pronar mediash nuk do kenë kaq shumë parat fituara pandershmërisht për të mbajtur në këmbë media kaq shumë, kaq të pasura, nuk do kenë nuk do jetë ky hiperndërtuesi që pasi ka siguruar qindra miliona euro, mban një media aty për të pastruar imazhin e vet. Sekond. Cari i medias është Rupert Murdochu, që ti e di. Një pronar i jashtëzakonshëm, sidomos Shtetet Bashkuara, në Britaninë fillim, pastaj në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Njeriu që e krijoi këtë është Margaret Thatcher. Për të shkatruar komunizmin, ajo i dha atij hapësirat pafundme dhe krijoi një monster, i cili mori pjesë të rëndësishme të medias, nëse ai jeton në një tjetër qytetërim dhe në një tjetër shtetligjesh, e kupton. Nuk ka shumë ngjashmëri në pikpamje të oligarkisë. Por këta janë krijuar dhe janë shumë të fortë, ata të hanë dhe ty pastaj ore. Si do më hanë. Kështu të them. Do na sulën gjithë televizionet. Shiko, mund të them diçka, ju besoj vetë edhe keni diskutuar herë tjera në studiot tuaja kur thoni që mediat shqiptare nuk janë rentabël. Pra nuk janë, si thuash, bizneset të cilat justifikojnë, le themi, kostot e tyre. Janë. Janë? S'po them Ata që mund të quhen oligark janë rentabël. Shumica nuk janë rentabël bizneset media. Bilanci dedikuar Kanë bizneset tjera, i përzien ato. Edhe ai që të përmenda unë, nuk ta përmenda kur të Murdochu. Duhet jetë shoqërie e dedikuar. Ai në fillim kështu e bëri, pastaj tani e fiton nga media tani. Në kuadër. Personazhi që ju tash unë. Ndërsa këta këtu alternojnë me mënyrat e tjera. Merë tenderat, pa numërt, hap tunelin, hap dreqin, hap prej. Në kuadër të... Hap dhe një studiot madhe. Tani ti si e kontrolon atë se do të vras ty o zotri. Është ndërtuar një sistem, jo të vras fizikisht, ma. Të vret... Imazh. Në imazh të vret partin, të vret ty dhe partin. Dhe të largon. Sepse ka 35 vjet. O Arlind, ka 35 vjet që tani, pas 35 vjetësh, populli shqiptar del pjesa dërmuese me hark në dorë në mëngjes për të vënë për të gjobitur. O zotri, administrata tjetri. Pra ti si mund ta bësh? Po na paralajmëron për një gjë që ka ndodhur tashmë. S'ka nevojë ndodh, se ka ndodhur të shkuar dhe vazhdoi të ndodh. Unë përveç të studioja jote, gjithkund tjetër, marr një shpat aty, edhe luftoj me pronarët e gazetarët e opinionistët e gjithçka tjetër. E i bëj helaq, e na turren, e na ku diun ç'nuk na thon, ç'nuk shpifin, ç'nuk bëjnë, por ama i qëndrojmë dhe do t'i shoqëria na ndjek. Dhe mos harroni diçka. Kemi rrjetet sociale, na kanë mbyllur TikTokun fatkeqësisht, po edhe ata e hapin nga i çik me VPN, shqiptarët, kemi rrjetet sociale dhe mos harroni diçka. Çdo sulm i organizuar ndaj një partie politike si Lëvizja Bashk u vjen sulmuesve si bumerang, sepse shoqëria reagon, sepse shoqëria arrin ta kuptojë cilët kanë të drejtë në këtë kontradikt. Po i referohem debatit famshëm ose famkeq timit me Blendi Fevziu. Unë mendova aty. Tani që të thret me ai, jo. Jo, s'ka thirrje. S'ka thirrje. Unë mendova dorën në zemër, mbaroi emisioni, thash sa keq iku një mundësi e artë për të folë për programin. Edhe thash do më shaj populli, do më thotë që mërë po, pse nuk folë për programin, po uzure e Blendi Fevziu. 99% e mira, 10 mira komente vishin pozitive. Do zgjedh edhe me ty që marrin 99%. Jo, do zgjedh edhe me mua. Po nuk do të kot tani, të fillojë tani të shaj kot, do duhet të kesh kundërshtar, të ofroj një mundësi. Unë ja kam hapur studion që të më shash kot ose jo të më shash kot. Ore i thash unë kur të vish në pushtet se shiko. Po t'jam mbyllësh pastaj. Ço të thash unë i thash një herë si me shaka, ha? Bisedë me shaka të dytë, i thash unë ore mos vjen pushtetit dhe na bie dhe ne. Po luan me zjarin ta. Po ta kam thënë privatisht, ta kam thënë publikisht. Kemi ne, nuk kemi. Po luan me zjarin. Pse jo, dua të them një gjë tjetër. Do vendos partia, jo, ta kam. Duhet të themi, zoti Qori do të themi një tjetër. Ju drejtori një parti të majtore, se është te frika këtu. Dhe zotoheni të jeni një zë për të varfrit. Po. Dakor. Mirë, po ndonjëherë duket sikur ju glorifikoni varfrin. Dhe e ktheni në virtut. Sepse të varfrit janë të mirë dhe ndeshën të pasurit janë hajdut dhe të pashpirt. Duket si bardhëzi kjo punë, sikur e shikoni bardhëzi. Nuk është kështu. Nuk është kështu. Varfrit janë viktima
të vjedhjes politike, të shfrytëzimit ekonomik, të keqtrajtimit. Se ka dhe shumë të varfër, Arlin, që kështu do mbeten të rjetën. 100% e vërtet kjo. Ja, Këtu jeni pa fakte. Këtu jeni pa fakte. Këto janë tabulate pa fakte të cilat ngjisin në popull, se kudo ka gjithmonë më të varfër se sa të pasur në çdo Tu ka më shumë se janë dhe të paftë. Demokratike edhe më të zhvilluar edhe me korrupsionin më turët në botë. Se janë të gjithë 100% të mirë, patjetër. Nëse më lejoni, ka disa standarde të varfërisë absolute dhe relative. Një standard është minimumi jetik. Dhe ne mund të themi, sa njerëz jetojnë nën këtë pragun e minimumit jetik. Dhe na dalin mbi fjalë Kush ja ka fajin atë? Kush ja ka fajin atë? Dalin te faji, po 1 minutë të konstatojmë varfërinë njerë. Dhe na del mbi fjalën ne që 520.000 pensionistë marrin pension poshtë minimumit jetik. Këta janë të varfër. Po, sa pensionistë nuk kanë derdhur asnjë ditë kontribute të sigurimeve shoqërore dhe marrin pension social, ndërkohë që të tjerët kanë derdhur dhe marrin pension? Pra, nuk ka fare barazi këtu. Si ai që s'ka punuar asnjë ditë, si ai që ka punuar shumë. Atëherë, më lejoni duhet që t'ja bëjmë. Doja shumë të kisha 30 sekonda i pandërprerë. Po, ndryshe ideja ime nuk përcillet. Po them edhe një herë. Ka kritere objektive të varfërisë, ka kritere relative të varfërisë. Thuhet për shembull, ata që marrin nën 50% të ardhurave mesatarë, 60% të ardhurave mesatarë, dhe na dalin në gjitha këto parametra që Shqipëria është nga vendet e fundit të Evropës. E kishit e pensionet. Tani, në Shqipëri ka një ligj, madje ka pas gjithmonë një ligj, që i konsideron sigurimet. A e meritojnë pensionista apo jo? Dhe po ju them. Arlin, dhe kishim të parimi, pse të varfrit janë të mirë dhe të pasurit të keq? Nuk e thash atë të zonjë. Jo, del kjo pak, jo, del Arlin. Po mundohem të argumentoj që kjo nuk është çështje e mirë e keqe. Kjo është çështje e atyre që janë viktima të padrejtisë shoqërore, madje mes viktimave të padrejtisë shoqërore ka dhe njerëz të tjetërsuar, patjetër, që varfëria i bën, madje i shtyn dhe në krim. Patjetër, para ata janë viktimat padrejtisë shoqërore dhe ne duhet ta zgjidhim këtë problem. Nuk po themi i varfri është i mirë dhe i pasur është i keq. Sepse ka raste ku i varfri është i keq, ka raste ku të pasurit mund të jenë të mirë. Gazetarët e njohur këtu problemi strukturor e japin votën për tyre. Gazetarët e njohur këtu thonë, unë votoj për Arlin Qjorin, për këto arsye që ai. Po ndonjëherë ti tani duket sikur na fton ne të vlerësojmë të varfrit. Të vlerësojmë të varfrit. S'po kuptoj. A mund të them diçka? Do të kërkon të ikësh saj. Se kam shprehur mirë mbase. Tani do që njerëzit të jenë të varfër dhe të vlerësojnë të varfrit, apo që njerëzit pasurohen? Se këtë duan tani. Meqense sot vdiqe edhe Papa Francesku, kam po na ngat. Ai ishte me krishtërimin e Kosovës. Jo, po ai që thoshte që aq mundësi ta ka. Ai ishte me të varfrit, po ai ka detyrë. Pasurit të shkojnë në parajs, aq mundësi ka. Ai ka detyrë. Papa Francesku ndjes pas kishte detyrë tjetër. Dakor. Po na ngatroni ne me krishtërimin. Jo, nuk po ngatrojmë sepse janë dy gjëra krejt ndryshme. Po pikërisht pra. Ne nuk jemi as për ftërinj, ne nuk glorifikojmë. Nuk bëjmë, jo. Ne po themi një tjetër. Ju glorifikoni të varfrin, ore, a doni që të varfrit... Varfrit mos jetë më i varfër. E pra këtë... Të po themi pra, varfrit mos jetë më i varfër, duhet bënë ca gjëra. Shiko, se ka dhe një problem tjetër në Shqipëri, me qënë se po flasim për modelet. Dhe problemi shumë i madh që ka Shqipëria është që këtu është ngritur modeli që idealizohet fatkeqësisht nga trind, që është modeli i pasanikut, i gangsterit, i atij që del me makinë luksoze në rrugë dhe tregon pasurinë e tij. Është modeli të cilat nuk i lufton dot politika. Jo, sigurisht që i lufton nëpërmjet politikave. Me politikave që bën për... Është modeli i krye pasanikut i miliarderit që nxjerr revista Forbes dhe bëhet një emision i tërë për të, se si ka nisur dhe se si vishet... Nuk lejon trafiket, nuk lejon këtë dhe shmanget ai. Dhe nuk thuhet fakti që ky pasaniku i stërmadh i Shqipërisë pasurinë e madhe e ka vënë me atë minierën e kromit, me alpkromin e ka vënë, në vitet kur renta minerare për hir të tij u bë zero në Shqipëri. Dhe kromi që nxirrej rishitës. Po pra, me koncesion që merrte kromin dhe shiste. Jo, merrte televizor fillimisht dhe shiste, dakord jemi dhe për çështjen e... Temi kur u bë oligark dhe kur u bë miliarder, për këtë moment themi. Dhe këto nuk përmenden askud, madje bëhen dhe kronika televizive, që shkohet aty dhe tregohet kushtet perfekte, dhe fshihen fakte që aty vdesin minator. Pra, ky është një model shumë problematik. Dhe modeli që ne e sfidojmë dhe modeli që duam t'japim ne, është që ne themi që jemi pikërisht në anën e grupimeve sociale të nëpërkëmbur. Ne nuk kemi turp të marshojmë as me punëtorët, as me të varfrit, as me pensionistët, as me studentët, po nga ana tjetër nuk është se vishemi me recka
dhe me sandal. Edhe për të pasurit nuk duhet keni turp. Mimo, nuk kemi turp. Se ka të pasur vërtet, ore. Pa dyshimo që janë pasuruar ndershmërisht. Sa para duhet të kesh dikush që të quhet i pasur, sipas modelit dhe asaj përfshirjes në programin tuaj? Këtë përgjigje nuk mund të japë askush. Nuk mund të japë askush që të japë një nivel të ardhuar dhe thotë 1 lek më shumë je i pasur, 1 lek më pak je i mesëm. Tani sigurisht ne mund marrim si pikë referencë të ardhurat mesatare, rrogën mesatare, mund të themi 1% atyre që kanë të ardhurat më të larta, ka shumë mënyra për të përcaktuar. E di ku e kam te modeli të aksimit që ju keni propozuar. Po, do të dalim dhe aty. Vetëm lejoni edhe diçka. Ylli, sigurisht ka gazetar të afirmuar, më lejo diçka, ka gazetar të afirmuar që identifikohen me Lëvizjen Bashkë. Edhe kanë shprehur hap të azivotën. 2 prej tyre kanë shprehur hap të azivotën. Po, këtu. Dakor? Po. 2 kolegët Jam i qartë. E kanë shprehur hap të azivotën. Mirë po, shtrohet pyetja. Pse mes gazetarëve të shquar dhe të mirë paguar kanë përshtypjen? Një pjesë mund t'i quajmë në mos të pasur të mirë paguar. Të mirë paguar. E themi të mirë paguar, janë 2 që thonë do votoj për Lëvizjen Bashkë. Ku kanë përshtypjen? Po të pyesim kameramanët tuaj, gazetarët e thjesht terrenit, do jenë më shumë se 2. Më kupton? Dhe kjo është arsyeja pse idetë tona Kam frikë se mos janë më pak. Besoj që do jenë më shumë. Unë i vlerësoj patjetër gazetarët e mirë paguar që te i kalon pozicionin e tyre sociale dhe thonë unë jam me drejtësi. Madje ata janë për të vlerësuar 2 fish. Sepse një farë kuptimi shkojnë edhe kundër interesit tyre imediat. Sepse me Lëvizjen Bashkë mund paguajnë çik më shumë taksa. Por ama, keni parasysh diçka. Kur ne flasim për të varfër, jo vetëm për të varfër, por edhe shtresë të mesme. Ne po flasim për shtresa shoqërore, të cilave u intereson ndryshimi. Më kupton? Pashtrojmë pyetjen. Kujt i intereson që Shqipëria transformohet? Kujt i intereson më shumë? Se mund të themi edhe të gjithëve, në të gjitha shtresat. Por ama, sa më i varfër ti je, ose sa më shumë ti përkasësh stresës mesme, aq më shumë pëson pa drejtësi dhe aq më shumë ka interes që gjërat ndryshojnë. Prandaj ne mesazhin e parë u japim punëtorëve të varfërve stresës mesme dhe identifikohemi më shumë me ta se sa me shtresat e tjera shoqërore. Çdo politik është një mënyrë për të vendosur përparësinë në shoqëri. Qofse ju gjeni një politikan që thotë unë jam me gjithkënd, unë jam me gjithkënd, unë jam me gjithkënd, është duke gënjur. Se në shoqëri duhet të mbash anë. Nuk mund t'japësh të njëjtin mesazh, me të njëjtin impakt, me të njëjtin intensitet, ndaj çdo kujt. Edhe një ka mund të hyrë, ose futu, po. Shko, kjo është thjeshtëzimi i madh, e kupton, dhe për ne pavarësisht mirë paguar, të keq paguar, të mes paguar, domethënë është sfidë për inteligjencën që të dëgjojmë përsëritjet pafundme në versione të ndryshme të njëjtës fjalën e me të varfrit dhe me punëtorët. Domethënë, okay, mund të jetë tërheqëse elektoralisht, qoftë edhe për këta 2 kolegët, nuk e di se janë të paguar. Por ajo çfarë mungon në rastin tuaj, qoftë në rrafshin praktik, qoftë në rrafshin teorik, është shembulli, është, po themi, filozofia e shembullit. Ju e keni nisur nga një eksperiencë që është, ose vazhdoni të jeni, megjithëse ka plot kritika për mënyrën se si funksionon atje në sektorin e arsimit të lartë. Dhe në gjykimin tim, ju nuk keni arritur që të shndroheni atje suksesshëm në një alternativë që do ta modernizonte spaku sistemin e arsimit të lartë. Arsimi i lartë është një gjendje të mirë në gjykimin tim, sepse vazhdon të përdori 90% të ardhura, duket nga shteti, nga pagesat e studentëve, për roje, për rroga, për logjistik, dhe jo për kërkim shkencor. Dhe imagjinoni, ju nuk keni sjellë ndryshim të vetëm atje, nuk keni shndruar, nuk keni shndruar një alternativë fituese në një sektor të vetëm të funksionimit shtetëror, ose të sistemit publik. Spari. Së dyti... Po më falë, është kritik për programin tonë, fushë e arsimit, apo se që nuk kuptojnë një arritur? Së pari ju thash për eksperiencën praktike tua. Ju keni ardhur në politik, pasi keni filluar nga eksperienca si pedagog, të krijoni një lëvizje dhe me këtë lëvizje të reformoni sistemin universitar, pra arsimin e lartë. Në gjykimin tim, atje keni dështuar, natyrisht kanë dështuar edhe grupe tjerë, ose lëvizje tjera, ose faktorë tjerë që ishin me origjinë djathtë, por ju posaçërisht nuk arritët do të shndroheshit as alternativë fituese, dominante e shumicës, po as edhe të sillit ndryshimin. Pra gjendja pas asaj protestës shkëlqyre studentore nuk ka ndryshuar. Së dyti, është shumë e thjeshtëzuar kjo sulmia dominem, cilët janë bashkuar edhe këto partitë e reja, thonë ky është i korruptuar, ky është i korruptuar. Ju ta zëmshquani dhe quani si trimërit të madhe këtë që përmendi emrat e biznesmenëve. Ju harroni që ata biznesmen që janë rritur, që janë bërë shumë të mëdhenj, me ata fatkeqësisht mbahet ekonomia shqiptare
Po të godasësh një nga ata, bjen bankat. Po të godasësh një tjetër, bje gjithë sistemi ekonomik, kështu që ne nuk na duhen ata njerëz cilët e shkatrojnë dhe ky shtet kaq i vogël që është në fakt sa një qytet i madh amerikan të falimentojë. Ne na duhet eventualisht gradualitet. Pra kjo dhe për fat mirë populli shqiptar është i mençur që nuk i beson këtyre alternative që kanë karakter të fuqishëm propagandistik, që sulmojnë ad hominem dhe që mund ta shkatrojnë sistemin pa propozuar diçka të re. Ky është problemi juaj. Ju nuk propozoni diçka të re. Edhe kur vjen puna te pensionet, që unë ja lavdrova si moment pozitiv, ju nuk keni propozuar diçka të re. Kjo thënia që do ulim informalitetin, do rrisim kontroll, është shumë e përgjithshme dhe kanë që të gjitha. Ju keni kopjuar nga Kosova, për shembull, fondin sovran dhe bankën zhvillimore. Kosova ka dështuar, Kosova ka dështuar s'ka bërë asnjë nga të dyja. Këtë kopjuar dhe gjëra tjera, po do e them se sa problematike është kjo kopja nga Kosova edhe në sektor tjerë. Ti thua që këtë mund të... I ngjajnë smajtës Albin Kurtit, por... Lëvizja mund të përfundoj si vetëvendosja. Te pensionet, do të them diçka. Kosova, jo, po pse e kam dëgjuar... Kosova, vetëm e kam dëgjuar dhe në vend tjetër unë që mund të përfundoni si vetëvendosja dhe ju. Një parti që nisë si revolucionare dhe përfundon në një administrat klasike. Fjallën dorën zemër ka një lloj. Me diferencat vogla në administratën pasardhëse. Vetëm për pensionet, do të them diçka. Shiko, Kosova, ylli, ka diçka që e ka patur para Albin Kurti, nuk e rregulloi Albin Kurti, që ka fond pensional, pra parat që grumbullohen nga kontributet, menaxhohen në një mënyrë të caktuar që të prodhojnë para të tjera. Pra, hidhen ku diun në tituj, blien bono dikuni në tregun financiar. Pra ka një model kreativ. Në qoftë se ju nuk ofroni dhe në përgjithësi në sektor tjerë, unë ju thash, ju keni propozime. Në sektorin e pension nuk vëre propozime konkrete se si këto para që mblidhen, kaq pak sa mblidhen, e sikur të mblidheshin më shumë për shkak të uljes informalitet, se si këto të japin atë 1 miliardshin që ja u përmendi Rama, që të rriten të shkojnë të 200 eurosh. As Rama nuk po e propozon, ju bët shumë mirë që kontributi madh social që kontributi madh politik kombëtar që të rriten ndërgjegjësia. Po jap një përgjigje dhe do ja lë fjalën Arlindit pastaj për çështjen e pensioneve se është marrë Arlindi me pensionet, që tha dhe vet. Jo, nuk do kthehemi te pensionet. Ishte një ka një qasje, nuk kam dëgjuar vetëm me mentori unë, dëgjoj nga shumë njerëz që ju mund të përfundoni si vetvendosja. Nga një krijesë. Jo, të përfundoj janë të lumtur ata. Revolucionare. Çështja se zoti Nazarko tha që ne pas kemi kopjuar nga Kosova propozimin për fondin sovran dhe për bankën zhvillimore. Atëre, ta keni lexuar me kujdes pjesën e industrisë. Fondi sovran është modeli norvegjez i administrimit. E pash atë, po. Në tokës. Që të ishte dhe rentë minerare edhe po. Një model jashtëzakonisht shumë i suksesshëm sa i përket mënyrës së menaxhimit të një pasurie kombëtare siç është nafta. Modeli kopjohet i tërë, ja. Propozimi do ta bënte Rama me Shelli nëse të kujtohet. Norvegjia përmendi dhe unë prandaj thash ai nuk i ka serioz. Jo, Norvegjia kopjohet të tëra. Ky është problemi. Çështja është të thuash që kopjove nga Kosova dhe Kosova dështoi. Unë po duash e kam kopjuar nga Norvegjia dhe Norvegjia është model sukses. Jo, dhe ai e ka kopjuar po flas si koncept. Ai nga Norvegjia. Po mirë, ne kemi naftë. Ne kemi naftë, kështu që propozojmë diçka që bën sens për naftën. Tani, banka zhvillimore pastaj është një mënyrë për të financuar sektorët produktiv të ekonomisë në gjitha vendet e zhvilluara. Po krijohet, është nisma në kuvend. Jo, unë kisha. Aq më shumë të kopjojnë, ka problem po krijohet. Jo, mos e keni kopjuar ju se ka një vit që është lançuar. Nuk e kemi kopjuar nga këta, nuk kopjojmë asgjë nga këta. Sa i përket asaj Redi, unë kisha për zbatimin, për propozimet. Pra, unë e kisha për zgjidhjet e problemet. Zgjidhjet e më të mirat mundshme të Evropës. Dhe vizionin e së tërës. Dhe ju mora një aspekt të caktuar. Sa i përket asaj që thoni në lidhje me asaj që se edhe ju me këtë gjë thoni e pranoni që ekonomia shqiptare është e kapur nga oligarkët. Megjithatë në dallimin në qasjen tonë, dallimi qëndron në faktin që ne mendojmë se oligarkia ekonomike sot nuk investon në sektorin prodhues. Është e gjitha fal monopolizimit të sektorëve të ndryshëm të ekonomisë dhe le të themi investimeve spekulative. Tani, një ndër pikat kryesore tona është lufta ndaj monopoleve. Pra, nëse ne propozojmë që mos jetë thjesht një
të themi kompani private, e cila... monopola, do të thonë monopola. Sigurisht që ka monopolet. Ne kemi... Cilën se? Kush e ka... Mirë, naftën kush e ka? Kush e ka, le të themi, aeroportin? Kush i ka rrugët? Këto sigurisht janë monopole. Janë pasuruar farë monopole. Jo, ne kanë 5 kompani. Oligopole tani se Jo, tani. po e tha monopole. Jo, se këtu janë punë me mentorin. 5 kompani kanë 80% të tregut. Jo, kush prodhon 90% të edhe të naftës? shumicës edhe Kush prodhon 90%? Sa kompani prodhojnë 90% të prodhimit 90% ka Bankers Petroleum. Okej, atëre që janë 5. Është eksport. Po është al petroli, më po shkot. Sa asgjë s'bën. Apo jo? Redi e kisha... Që do thuash 5, e kisha do thuash që një kompani zotron 90% prodhimit. Ola ishte më mirë se... monopol, pra. Jo. Kështu që, lufta ndaj monopoleve, duke hapur tregun... Ky monopoli nuk më hynë në gjep fare mua, Redi. Jo, më që se më kundërshtove. Mua si konsumator ma vret gjepin oligopoli ku e bleu naftën. Sa atë që Bankers i e shet jashtë, nuk e ble fare. Në qoftë se Bankers i do ta çonte për ta rafinuar në një... Nëse do ishte rafinueshme, patjetër. Atëre do fitoj edhe ti. Nëse do ishte rafinueshme, ajo naftë patjetër. Apo jo? Atëre dakord. Ajo është pjesa më e fortë e programit tuaj. Për naftën, është pjesa më e fortë. Për mineralet për shembull, janë 2 kompani që kanë bllokuar tregun. Nuk lejojnë kompanitë tjera të hyjnë dhe të zhvillohet konkurrenca e lirë dhe të zhvillohet sektori. Dhe lufta ndaj monopoleve nuk e shkatron ekonominë shqiptare. Ajo që propozojmë ne sa i përket e fundit. Se Redi ka drejt. E fundit. Tash pra për naftën këtë drejt. Sa i përket ndërtimeve, ne propozojmë moratorium për ndërtim në Tiranë dhe rritjen e taksave për ndërtuesit. Atëherë ata që janë oligarkët e mediave, nëse u pritet financimi nga sektori ndërtimeve, të shohim se sa të aftë janë, duke ja dalë mban vetëm nëpërmjet fushës mediatike. Ju kritikoni sistemin përgjithësi, por... E pyetëm për pensionet. Se ka disa gjë të rëndësishme se kemi limite. Ka kohë të kufizuar. Po mirë, pra te kishim te oligarkia. Për pensionet. Këta janë ndryshe nga gjithë. Pra s'ka zgjidhje kreative, për shembull. Ju thoni nga halli. Fal. Ju thoni 100.000 euro kush ka të ardhurat pa... Ola, lutem, çfarë kishe për oligarkinë më tej që ti në këtë moment? E kisha që përpara gjysmoreje, çështjen për modelin se si është ngritur sistemi oligarkik. Jam kundër edhe zotit Nazarko, i cili thotë që poran këta nuk do falimentoj ekonomia shqiptare. Në fakt, unë mendoj që është krejt e kundërta, që nëse çlirohet ekonomia nga oligopolet, monopolet, konkurenca e lirë dhe i kthehet korporativizmit, mos e bëjmë për kooperativa, prandaj. Korporativizmit. Korporativizmit tjetër. Korporatizmit. Që është në... ose me qartë. Ky është modeli më i mirë për ekonominë shqiptare. Çështja është që programi Lëvizjes Bashkë nuk mbështetet te korporatizmi dhe çështja është që oligarkët në Shqipëri i kanë krijuar politikanët. Nuk kemi modele 500 vjeçare, si që janë ata të vjetra, kjo është shumë e vërtet që thotë Ola, që të jenë fuqizuar kaq shumë sa ata të emërojnë edhe politikanët. Sa i takon diktimit të ligjeve? Patjetër, i diktojnë ligjet, por e di kur i diktojnë ligjet, se shihi të gjitha hetimet e SPAK-ut, kur i ndajnë në mes parat me koncesionet, kur futin kompani offshore dhe të kato kompani offshore janë edhe vetë politikanët, kur i shikojmë se si bëjnë resort e ndërtimi pallate dhe një pjesë të apartamenteve e mbajnë emrin e kompanisë të tyre ose në emrin e tyre për disa politikanë. Dhe ata, në fakt, janë argat të politikanëve. Dhe është kjo politikë po të shohësh si nga Partia Socialiste dhe nga Partia Demokratike, ka të njëjtët njerëz, sepse ata kanë dhe fuqinë ekonomike dhe ata mbajnë edhe në kontroll partinë, sepse kanë paran. Dhe këtë Berisha e kuptoi shumë mirë kur erdhi për herë të dytë në pushtet, se herën e parë nuk e kuptoi shumë mirë. Do të argat me miliarda euro. Sa më shkurt se jemi të limituar dhe kanë dhe disa pyetje tjera që më mbeten. Fakti që dikush mund të jetë krijesë. Në thonjë za argato, patjetër që ata janë pasur. Në origjinë e vet mund të jetë krijesë e një sistemi politik, nuk do të thotë se pastaj nuk bëhet i fuqishëm mjaftueshëm. Se dikush... A është sot problema apo jo? Këto po të them. Oligarkët rusë, si oligarkët shqiptar, kanë qenë produkt i politikës ruse të fillim viteve 90. Jelcini u tha, merrni, privatizoni, vjedhni gjithçka. Pastaj u bën më të fortë se Jelcini. Sot, në Shqipëri, oligarkët kanë fuqi të diktojnë ligje, do ju marr një shembull që nuk para përmendet, do ta lidhe me arsimin, me zotin Nazarko. Se ne kemi luftuar shumë në arsim. Sigurisht, ja kemi dalë të arrim ca gjëra, të bllokojmë ca të këqija. Mirë po, në Shqipëri, dhe për këtë jemi të vedisuar para se themelonin Lëvizjen Bashkë,
qofse ti nuk ke mekanizmat politik për të ndryshuar gjërat, as një sektor, as puna, as arsimi, as gabim. Protesta studentore vurin krizë sistemin politik. Por që të bëjnë ligjet kriza e parë serioze, më serioze. Duhet vullnet politik dhe këtë shkak legitimitetit. Mund ta kesh vetëm brenda institucioneve. Me listë veçantë për dhe porti Durrësit më Arlind. Më lejoni të marr një shembull. Ju lutem. Edhe Më lejoni të marr vetëm një shembull. Një shembull që nuk para e merr. Alabari e ka emëruar Edi Rama. Dhe që nuk ka ndodhur në 2023, ka filluar të ndodhë që në 2013. Ligji i arsimit lartë i shkruar gërm për gërm nga pronarët e universiteteve private. I shkruar gërm për gërm. Mund të ishte model më i mirë ai. Një ligj edhe një herë. Mund të ishte se sa i. Po jo mund, ne kemi një prodhim pronarët e universiteteve private. Meri madh. 2013. Në 2013 Ke parti cili vend tjetër në botë që diplomat pa numër. I kanë diktuar shoqërisë. Jep diploma me para. Ku shteti ynë me këtë buxhet kaq të pakët edhe sot për arsimin, që kemi 2% reti di më mirë se unë, do të shpërndaj parat drejt universiteteve private. Kur këta në 2013 pronarët e universiteteve private arritën të bëjnë një ligj sipas interesave të tyre dhe në atë komisionin qeveritar u futën në çdo vend të punonjës botës të mirë paguar të universiteteve private. Do njëri, po kjo nuk do të thotë që qeveria nuk pyeti as për trupën pedagogik, as për studentët protestues, por vetëm në botë që shet diplomat pa numërta, njerëzve që s'kan bërë asnjë. Po sepse kanë bërë ata vetë pra. Se e kam thënë shpesh. Se e kanë bërë ligjin pronarët tot pra. Mori hap tazi tezat e Henry Çili dhe i bëri ligj. Jeni aktivist social. A propos drejt me pronari. Do ta urzerin fare. Dhe ta bësh ligj do thotë. Do thua kam marrë gjithë demokraci. Njerëzit kjo është oligarki. Pas një klasë shkollë kanë marrë. Jeni aktivist social. Ma 2 diploma universitetit. Zgjidhje. Alternativa. Po jo them alternativa edhe për arsimin, edhe për industrinë, edhe për ekonominë. Po ju s'po arrin ti. Në të gjitha ato tani do t'i përmend një nga një, të përmendur një nga një për të gjitha këto. Çat përmend. Unë po them zgjidhje. Do të shkojmë te skema e pensioneve. Ajo që propozoni ju, që skema private e pensioneve, që Kosova e ka aplikuar, sepse doli nga lufta. Dhe fondi pensional u grabit nga Serbia. Dhe nuk ishte alternativë tjetër. Qofse bëhet kjo që thoni ju, që thotë punonjësit e sotëm të paguajnë dhe këto para që ata paguajnë mos shkojnë për pensionistët e sotëm, po shkojnë për ata në të ardhmen. Kjo dënon me vdekje ekonomike 700.000 pensionistë. 700.000 pensionistë. Po u bë kjo që thoni ju, atyre thuhet, ju nuk do merrni më sot pension, do ju jap shteti një 50.000 lekësh sa për jetuar 3 ditë të vdisit 4-tën, por pensionistët të ardhmes, mbas 30 vjetësh do keni skemë të shëndetshme. Kjo nuk është ide gutishme. Kjo është ide aventuriere. E ka tentuar në kilin e Augusto Pinochetit me një kosto të jashtëzakonshme ekonomike dhe sociale, pa jo ishte diktaturë ushtarake, që të çonte aty te muri, pushkatonte nëse thua po drejtat e punëtorëve, po drejtat e pensionistëve. Pra, ajo që na duhet ne është ajo skema bismarkiane, që mbetet më e mira. Pay as you go quhet. Skema bismarkiane ku punëtorët e sotëm paguajnë dhe me këto para jepen pensionet për pensionistët e sotëm. Dhe për këta të sotmi që do dalin nesër pension, duhet punojnë punëtorët e tjerë. Kjo skema që është treguar historikisht më e qëndrueshme, ka 150 vjet dhe vendet kryesore nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, te vendet kryesore të Bashkimit Evropian, ende këta kanë këtë lloj skeme. Ajo që propozoni ju, që Kosova e ka bërë nga halli, ka qenë zero, nuk është ide e re, është ide e rrezikshme. Dhe unë e njoh mjaftueshëm mirë problemin për t'ju thënë që është skemë e rrezikshme. Ajo që ju thash unë, mos i merë janë glësh, do më thënë, mos merë mota moaqë. Unë, ajo që thash është përdorimi skemave kreative. Po i kemo, skemën e sigurimit private, ke sot, ke një ligj të posaçëm për siguracionet private. Po kjo është shtesë. Ajo që... Ju lutem, se kemi, shiko, Arlind, ju kritikoni sistemin. Do preva qa, mos flas, okej. Jo, mos ta vazhdoj arsyetimin, okej, dakor. Për të njëjtën gjë, nuk dorim shumë gjatë. Jo, do them diçka të re. Ata rrin gjatë, se... Thuaj. Ata na përdorin ne për të përsëritur propagandën. Po thuaj gjë re pra. Gjë re është kjo. Ju tani këta në fushat janë se mos po i merr ti që kanë ardhur në rolin e Krishtit. Më fal, një nga problemet që vjen për shkak të dinamikave ekonomike apo keq qeverisës, cili është ikja, shpopullimi apo jo. Pra, një pjesë e mirë krahut punës ikën në emigracion. Edhe atje bën edhe punë zezë, bën edhe punë palishme. Dhe ju propozoni me drejt e keni vendos nga fundi i programit amnisti fiskale për ata që kanë të ardhurat pa deklaruar 100.000 euro. Tani, nëse ka një skem e cila kontributin e këtyre që kanë punuar jashtë, pra këtyre që janë punëtor aktual, ta kthej, ta legalizoj në një fond pensional i cili nuk është domosdoshmërisht me karakterin 100% publik, ose të menaxhohet si publik.
Këtë isha duke thënë. Pra, nuk jam duke thënë unë ndiq një model se Kosova në disa aspekte është shumë më mirë se sa ne, po në disa të tjerë është katastrofikisht më keq se ne. E kisha pra për një model i cili është kreativ, i cili nuk është 100% publik, se ju përmendët në pjesën e industrisë nxjerrëse ku ka kontribut inxhinieri, duket që jeni mirë. Në pjesën tjetër, duke dëgjuar në pjesën atyre që thatë ju, në literaturën që kemi lexuar, na duhen modele funksionale, jo literaturë. Ky do të thotë se modele tani dhe ne mbetëm në literaturë se Jusit shkruaj. Ju kritikoni sistemin përgjithësi, megjithatë ka një institucion në këtë sistem që ju nuk e kritikoni. Bëhet fjalë për Spakun. E shihni Spakun si institucion ndryshe nga të tjerët të pakapur nga pushtetet, sidomos nga pushteti i Edi Ramës? Por ne kritikojmë dhe Spakun. Mi po Spakut i bëjmë kritikë konstruktive. Ne Spakun e vlerësojmë që ka bërë hapa përpara luftën ndaj korrupsionit, po janë ende pak. Spaku duhet të ketë më shumë guxim, po që prokurorët e Spakut dhe gjykatësit e sistemit të ri drejtësisë të kenë më shumë guxim, na duhet një lëvizje shoqërore, antikorrupsion aty jashtë, dhe na duhet një model i ri qeverisje që nuk ushtron presion ndaj institucioneve, ndaj prokurorit X, prokurorit Y, sigurisht, jo, zoti Qori. Patjetër që kam edhe rezerva. Sigurisht që Spaku bën një punë të mirë, përpiqet fort. Por besoni vërtet ju tani që do në thotë të këshumo, disa të ftuarve unë ja u them në këtë mënyrë që po të them ty tani. Ore kështu ishte rregulluar, krijon të një Spak 8 vende në Amerikën Latine. Kjo Escobarit si ka kë vendi? Kolumbia, Peruja, Argentina, ky Ekuadori, Brazili dhe zgjidhej. Krijon një Spak dhe mbyllej. Që do me thënë kjo? Vërtet beson që të krijohet një Spak, edhe një vullnet politik, sigurisht vullneti politik i dikushëm, i detyruar nga faktorët ndërkombëtar, krijoi strukturën ligjore, mi po, që institucionet funksionojnë realisht. Nuk mjafton vetëm struktura ligjore, sa dhe prokurorët dhe gjykatës janë njerëz që ndjejnë presion dhe përpasoj na duhet një kundër balans ndaj këtij presioni politik. Unë ju shtoj pyetjen, sot një prokuror e ka vërtet guximin të hap një çështje ndaj Edi Ramës? Unë nuk e di. Nuk e vë të dorën zjarr. Ama unë do doja shumë që një lëvizje politike shoqërore aty jashtë ti inkurajonte prokurorët ta bënin këtë gjë. Kjo nuk ndodhe jashtë. Ta bënin këtë gjë. Po Trumpi kjo mund të ndodhë për shembull. Patjetër që a ju turrën Trumpit. Jo kur ishte president. Po më edhe kur ishte president me edhe kur ishte president. Ndoshta po ishte kompleks ta çuar deri në fund. Prokurorët dhe gjykatësit e Spakut nuk është se janë alien të kulluar, të cilat kanë zbritur në Shqipëri. Janë bashkëqytetarët tanë, me familje, me lidhje, me gjitha. Ama na le të kuptojnë që me atë që është duke ndodhur me Spakun, që edhe aty ka ndoshta një luftë të brendshme, prandaj çka e bën aq më shumë të rëndësishme mbështetjen që duhet vi nga shoqëria shqiptare sa i përket asaj që ka nisur Spaku. 90% ata, edhe nga ju e kanë, edhe nga ju e kanë. Dhe do thoya, ama mbështetje aktive, qoftë edhe nëpërmjet protestave. Dhe do thoya që sfida e vërtetë e Spakut është kur të çojë para drejtësisë ata të cilëve supermendet emri. Ata që thamë që janë, le të themi, bashkë keqbërësit me politikanët shqiptarë. Sepse politikanët shqiptarë ka arritur deri tek kryetari i Bashkisë Tiranës dhe për këtë Eduard Trokasin, që është ende në nëntim. Por kur vjen puna për ata të cilët me të cilët kanë ndarë pazaret, me ata të cilët kanë bërë korrupsionin, s'kemi parë të merret dikush i pandehur, të shkojë deri në burg. Kështu që sfida e vërtetë e Spakut është lufta ndaj oligarkisë. Lufta kundër oligarkisë. Shfare shkurt 2-3 momente tjera. Tani që Shqipërinë kanë qeverisur për 30 vjet të Sali Berisha dhe Edi Rama. Përveç të këqijave që. Po mirë, dhe Zoti Meta ka qeverisur. Po lere tani Zoti Meta thotë. Zoti Meta ka ndenjur një vite, po them dy njerëz që për 30 vjet e kanë qeverisur. Këta e kanë qeverisur. Edhe Fatos Nanua, edhe Majko ka qenë pak muaj, tani ti do të futim edhe vërdet mua, po të ishte edhe ty një 3 ditë. Nuk ka lidhje. Tani, përveç të këqijave gjitha, do një gjithë mirë këta dy njerëz. Çfarë thot Arlin Qori? 2-3 gjëra të mira për këta. Shkurt fare. E pyetën Beninjin, e pyeti Celentanoja para ca vitesh, a ka bërë në një të mirë Berlusconi? Edhe Beninji u përgjigj. Patjetër që ka bërë dhe të mira Berlusconi, tha, ja të them unë. Edhe nisit mendoj.
edhe eci skenja 20 minuta i heshtu. 20. Kërko gjende. Dhe unë kam frikë që s'kemi ai shumë kohë, që unë të mendoj më gjatë, 30 minuta, 40 minuta, që të them ndonjë ligj të harruar e të them bravo. Bukur shumë ju përgjigje kësaj pyetje. Tani sistemi ynë politik dhe partitë tona të kalbura, po politikanë shqiptar nuk vijnë në presion nga qytetarët me përjashime shumë të ralla, si protesta e studentëve apo e anëve kimike. Po ne si popull Arlinda kemi faj për politikanë që mbajnë në krye. Se për shembull këta mund t'i mbytin në Tamiz. Këta politikanë që kemi ne. Tamiz ishtë në Londra, apo jo? Po. I mbytin aty, pam, i merin dhe i hitnin brenda. Ti si me A i di pse s'kemi fajne? Popullata. Sepse... Tani dhe se thua do t'i sesh fushat. Po, jo, shumë gjithë. Popull, je. Përgjigjet kam dhënë edhe para 10 vjetës, edhe para... Certo. Kur më keftuar për herë të parë para 10 vjetës. Pse s'kemi fajt vete? Përgjigjet kam dhënë sepse kam bindje këtë gjë. Sepse ti nuk mund ta fajsosh viktimën. Nuk e fajson dot viktimën pse nuk ka gjetur forcën për të kundërvënë agresorëve. Ne urpimi ta ndihmojmë njerëzit e dhunuar, e shfrytzuar, e poshtruar, e vjedhur, që të ngrihen në këmbë. Kur janë aty në gjunjë, sigurisht, dikush i dëshpëruar, dikush pesimist, dikush ndërron të bëhet si ata. Por ne, përmes shembullit ton, përmes aktivizmit ton, duan t'i ngrenë qytetarët. Të mos jenë më viktimat pa drejtësisë, po t'jenë patjetër. Nuk ngrihen. Po do ngrihen, unë do të bëj vetëm Kjo popullat nuk ngrihet. Po më lërë të bëj një krahasim jashtëzakonisht modest. Bëj. Kemi bërë 2 fushata, në 2023 në Tiranë dhe 2025 nëpër Shqipëri. Më besoni kur ju them që niveli i mbështetjes, entuziazmit, inkurajimit që gjejmë sot është disa herë më i lartë se në 2023. Kjo të thotë se populli ynë po zgjohet, shoqëria unë po zgjohet. Kjo nuk do të thotë që 90% e shoqërisë do votoj për lëvizjen bashkë në 11 maj, por ama gjërat po ndryshojnë. Dhe këtë ta thotë njeriu në rrugë, me çdo njeri që takon, nuk është më si 1 vit, 2 vjet apo 5 vjet më parë. Ka më shumë shpresë politikisht. Madje dhe fakti që sot ka më shumë parti të reja që konkurrojnë seriozisht, është tregues që shoqëria jonë po piqet për ndryshim. Gjera shumë të bukur Arlind Po nga njëre vërteta është e bukur. për të shkruar. Nuk është vetëm e shëmtuar. Ka shumë aspekte shëmtuara e vërteta. Shumë të bukura për të shkruar në për libra. Po librat e bukur janë ata të zymtut, Të bukur. nuk janë. Jo, dyja të bukura për të realizuar, më për të realizuar. Që meritojnë të shkruen me agërma ari. Tani po thu. Por a mund të ketë sukses një forcë politike idealiste në një xhungël si kjo jona, unë nuk di të theme, kupton? Ti ju qofshi, e kupton? Po, tani synimet që kini ju, a mund në thoni që fitoni këtu, se shumë nga këtë partire, thonë, ka që këtu. Dhe del Edi Rama me Sali Berishën shumë pak. Në këto, si e mendoni ju, tani? Ka thënë gjithmonë Arlindi që ne nuk e marrim për të mirëqenë votën e elektoratit, ne sigurisht besojmë shumë te kjo që te pikërisht nevoja për ndryshim që është shfaqur nga njerëzit, madje për të rikthyer në çik edhe asaj që thatë pak më parë sa përket mungesës së reagimit, unë do përmendja atë që thatë zoti Nazarko pra protestën madhështore studentore pra. A mund ta imagjinonim ne në 2018 një protestë qofse s'do t'i kishte paraprirë që nga 2011 një varg protestash që i nxiste studentë. Qertë, po dhe ndodhin këto po. Ajo është miniatura. Ju nuk keni një forcë që ju vjen fatin deri. Skenës politike. Se këtu fatin deri u vjen Arlind që ta ngjyrosni gjithë panoramën e udhëheqjes studentore. Shumë e vështirë. Si mund ta sepse populli shqiptar për shembull nuk vjen nga një eksperiencë siç vjen populli grek, po them ose populli francez që bëri majën e 68-s, që prindrit e mi kanë përjetuar tjetër çka nga ato të një bashkëmoshatari im në Francë. Më kupton? Kështu që nuk mund të presësh që një rizgjim kështu kombëtar të mahitshëm nga hiçi. Duhet punë, duhet përpjekje. Nuk ta mora. Furnizimi ynë sa i përket asaj që mund të ndryshojë vjen pikërisht nga rruga, vjen pikërisht nga organizimi, pikërisht nga njerëzit me të cilët flasim dhe takojmë, që na bashkohen për protesta, që kemi të njëjtat mendime dhe që nëpërmjet organizimit synojmë të arrijmë ndryshimin. Prandaj unë nuk jam dakord kur thuhet që jemi thjesht një parti idealiste. Ne jemi partia që është më në terren se çdo parti tjetër. Kështu që o jemi ne me këmbë në tokë, në terren, ose s'ka parti tjetër. Se ju nuk e fitoni mandatin, larg qofse, larg qofse. Edhe sektarët idealistë janë. Një minutë, nëse nuk e fitoni mandatin e deputetit, a është dështimi juaj ky? Jo. Për mua nuk ka fare rëndësi fati im personal. Unë e kam thënë që nëse Lëvizja Bashkë nuk zgjedh asnjë deputet në parlament. Larg qoftesh. Unë mendoj që përvoja ime politike si kryetar i Lëvizjes Bashkë do konsiderohet e dështuar dhe unë do jap dorëheqjen nga posti kryetarit të Lëvizjes Bashkë mbas zgjedhjeve nëse Lëvizja Bashkë nuk hyn në parlament. E them këtë gjë, por as kam ndonjëherë ndërmend të iki nga
politika aktive nga të qenit aktivist dhe nga të qenit madje militant i lëvizjes bashkë në rrugë. Se për mua politika nuk është çështje karriere. Qartë. Tjetë për karrierë, E ke thënë. jam kryevepër në universitet. Ju i përbash po asaj, e ke thënë. Dhe më lejoni edhe diçka tjetër. Kur pyesni kolegët tanë kudo në spektrin politik se sa deputet do merrni, bën një garë megalomanie, se më kujtoi zoti Nazar. Po ti mbledhësh numrat e deputetëve që parashikojnë ata, parlamenti ashtu dali me 1000 deputet. 1000 Doli njëri 115, del tjetri 90, 80. Tregimet e gjatarëve të klubi i fshatit. Mor po jepi. E vetmja parti që sjep asnjë numër është Lëvizja Bashkë, sepse ne themi, ne do luftojmë për votën e çdo qytetari, po e din qytetarët sa do na votojnë. Nëse më pyet mua cila është ndjeshmëria jote, unë them që jemi goxha më mirë se 2023, por nuk ta kuantifikoj dot. Dhe do ishte shumë arrogante që unë thoja kaq apo aq. Ama për treguar se edhe vetë sigurinë tonë, mos harroni atë që thash pak më herët. Jemi e vetmja parti që po mori një deputet, ai s'ka për të qenë kryetari. Të gjitha partitë e tjera luajnë me fjalë, po bëjnë revolucionin francez nga e para, po me vepra janë aq frikacake saqë akomodojnë kryetarët e tyre në kryet listës dhe gjithçka e bëjnë vetëm e vetëm në radhë parë për të futur në parlament kryetarët. Po nga diaspora keni shpresa e? Kemi shumë shpresa, se kemi shumë antarë, kemi gjysmën e antarëve të Lëvizjes Bashkë, pothuajse gjysmën nga diaspora. Kemi aktivistë që punojnë aty, që flasin. Nuk e keni patër mundësi të shkoni aty? Shumë pak. 2 takime vetëm në Bologna dhe në Afin, me shpenzime minimale. Në Afina u prishte makina, vajte me autobus, u kthyem një odise më vete, ta themi, në shekullin 21. Ju prish makina e vërteta? U prish makina dhe... E morë me të qeshur. Keni një fare shkurt, Varet sot s'ka të përgjigjet aty. A keni një mesazh për shqiptarët? Shikoj. Po se s'kemi kohë. Po, okej. Po le t'i japin ata që janë përgjigje mesazhet. E mbyllë Ndërmeks, na mbyll programi. Jo, një pjesë e programit të harxuar kohë. Një pjesë e programit vetë është politika rajonale. Dhe qëllimisht unë i kam pyetur, domethënë në një rast tjetër, po e pyes edhe tani, këtë punë e ngjashmërisë me vetëvendosjen e Kosovës. Sepse vetëvendosja e Kosovës është treguar si një parti e cila dhe atë kapital të madh diplomatik që ka pat Kosova në marrëdhënie me Perëndimin, e ka prishur me shpejtësi dhe Kosova tani është e izoluar nga të gjitha anët. Dhe tani doni ju që të bëni një vetëvendosje këtu, që të rriteni gradualisht, qoftë edhe duke me këtë idealizëm, se edhe ata kështu flisin për idealizëm flisin. Po qori. Doni ta bëni një republikë alla vetëvendosje këtu që të prishet me Amerikën, dua të bëj me Bashkimin Evropian. Edhe në trajtimin e Kosovës ne dallojmë në qasjen që kemi. Ne dhe zoti Nazarko, mua nuk duket situata aq e zezë në Kosovë. Kosova nuk është Korea e Veriut. Më kuptoni? Pavarësisht problemeve. Po midis Koreas Veriut dhe Kosova vazhdon të jetë një vend në shumë aspekte partneri i Shtetit Bashkuar të Amerikës, Bashkimit Evropian. Ka mosmarrëveshje, po ato mosmarrëveshje lindin nga probleme të thella të integritetit territorial të Kosovës. Dhe nuk mund t'i bie me një laps, i bie zoti Rama që thotë merrni Veriun ju, ç'na duhet, patjeni rehat. Ka thënë ai, këto janë. Nga ana tjetër, Lëvizja Bashkë është e qartë në politikën e saj të jashtme, në interesat gjeostrategjike të Shqipërisë, në kampin që ne zgjedhim, mirë po prisni një moment. Ka ca gjëra që kur janë pa drejta, u duhet thënë stop. Kampi i refugjatëve në Gjatër është i padrejt, jo vetëm kurrizë të refugjatëve, por edhe kurrizë të dinjitetit dhe sovranitetit territorial po lëre Gjatrin tani. Të Republikës Shqipërisë. Qofse ne do na duhet ta ngrem zërin në institucione kundër kësaj marrëveshje, do ta ngrem, pavarësisht se Italia është një vend mik. Po edhe me një vend mik ti mund të kesh mosmarrëveshje. Arlind Qori 5 fjalë për shqiptarët që votojnë këtu dhe në diasporë. I thua 5 fjalë. Ju lutem, shoh kameran? Ja, ti aty. Ju lutem, bashkëqytetar, nuk do ju kërkoj votën për Lëvizjen Bashkë, sepse vota juaj do jetë produkti i ndërgjegjës tuaj. Ama do ju kërkoj që para se të votoni gjithë këto ditë që na kanë mbetur, mendoni shumë për të ardhmen tuaj, të fëmijëve tuaj, të komunitetit tuaj, të vendit tuaj. Dhe mbi të gjitha, besoni më shumë në veten tuaj. Besoni në kapacitetin që jo vetëm vota juaj, por edhe kontributi juaj i gjithëtanshëm mund të ndryshojë gjërat. Duke besuar më shumë te vetja, do besoni më shumë te bashkëqytetarët dhe kam bindjen se një pjesë prej jush, një pjesë e konsiderueshme prej jush, do të besojë dhe në Lëvizjen Bashkë. Faleminderit shumë. Uroj një suksesin, sinqerisht një suksesin tuaj. Pse jo, ndoshta shkoj që këtij vendi duhen njerëz të rinj. Shumë gjatë ka zgjatur historia. Nderuar kolegë, faleminderit shumë dhe ju, të nderuar teleshikues.
gjithë bashkëpunëtorëve që realizuan këtë emision, operatorëve të tjerë, ka që ishte për mbrëmjen e sotme, ne u përpoqim të thoshim në një gjë, edhe si pushimi ishte ditë feste, ishte edhe si feste, por ne u përpoqim të thoshim në një gjë në pjesën e parë disa ngjarje të aktualitetit, për këto punë të vrasjeve gjëra që ndodhin këtu, vrasje dhe plagosje edhe padashje, e kupton, ose tjetër për tjetër e gjitha, se bashkë janë këtu arlind të gjitha gjërat, pastaj folëm me zotin Qori dhe bashkëpunëtorin e vetë për zgjedhjet dhe për lëvizjen bashkë. Faleminderit edhe një herë, natë e mirë.